Dakor, zotja Demi, edhe dy momentet të tjera për të mos ju marë më shumë ko. Ajo që ne kuptuam qartë në këto zgjedhje është sigurisht e nisëm e të dhe ta përfundojmë e të. Faktori politik shqiptar, armisht të përbetuar politik që u bën bashkë në një koalicion, Arben Taravari, Bujar Osmani kandidat. E kuptuam që nëse do të kishin qënë bashkë, dhe këtu duat i referohen pak edhe shifrave më të fundit nga Komisionin Shtetërori zgjedhjeve, Pendarovski 20%, Gordana Davkova 20%, Osmani 14% dhe Taravari 10%, thuajse 14% dhe thuajse 10%. Në total të dy së bashku bën 24%, që automatikisht nëse do të kishim një kandidat të vetëm, do ta kishim kaluar edhe Stevo Pendarovskin. Sigurisht që Ali Ahmeti, Mendu Thaçi, Izet Mexhiti dhe të tjerët në të dy koalicionet kalkulimet i kanë bërë njësoj si ne. Por kaq e fortë është kjo betejë mes vetes sa për të mos u bërë faktor siç kanë qenë historikisht shqiptarët. Por këtë herë do ta kishim patur të sigurt pushtetin dhe asnjëra palë zot kënaqje pas 8 majit me 2 apo 3 ministri. Lufta brenda llojit është gjithmonë lufta më e vështirë se sa ajo tjetra. Unë mendoj që një ndër arsyet e më suksesit të Vlenit është që atje nuk ka patur një lloj kohezioni koalicioni ose një eksperiencë koalicioni para prak. Është bërë nga ideja për fituar armikun politik, është bërë shumë shpejt nga persona të cilat drejti kanë qenë armiq. Edhe janë ka patur ego të madhe politike dhe janë të themi ofenduar në distancë. Edhe kjo e bën akoma më tepër te pjesën e koalicionimit që thonë ju pse s'jam bërë bashkë. Por ajo që dua të them është që në matematikat e juaja nuk jeni korrekt, sepse edhe po që se të ishim bërë bashkë gjithë shqiptarët, të jepnin Pendarovskin votën, përsëri ka kandidat Maqedonas, si që është Maksim Dimitrievski, Levica edhe një parti tjetër ekstreme, që në qovë se ato pas dhe të bashkohen me vëmëron, për sërina dalin si për nesh me volumë ose me sacit numrave, edhe po që se bëhet një kampi pro-Europian bashkë Shqiptarë Makedonas. Flasim gjithmonë për raundin e 8 majt pastaj. Raundin e 8 majt, po. Dakord.